Një aksident i rënd ka ndodhur mes ditën e së hënës në aksin rrugor Elbasan-Peqin, ku tre automjete janë përplasur, duke shkaktuar 4 të vdekur dhe 2 të plagosur. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 11:45 në daljet të qytetit të Peqinit, në vendin e quajtur Kryqëzimi i Gjocajt, ku automjetet me targa L2270C, A576GA, si dhe A638DC, janë përplasur mes tyre. Sapo kanë marrë njoftimin për aksidentin e rënd, në vend ngjarje kanë mbërritur më njëherë forcat e policisë dhe 3 ambulanca të Elbasanit, të cilat kanë bërë të mundur transportimin e të plagosurve në spital. Sipas mjekëve të Elbasanit, i plagosuri Olsi Beu ka mbërritur në spital me dëmtime serioze dhe është në gjendje të rënd, ndërsa pasagjeri tjetër i plagosur është jashtë rrezikut për jetën. Policia ka bërë të mundur identifikimin e viktimave të aksidentit tragjik. Ata janë Halit Tabaku, Besim Tupi, Xhavit Beu dhe 31 vjeçari Besmir Beu. Mësohet se personat që kanë humbur jetën janë të tre drejtuesit e automjeteve dhe një pasagjer. Sipas hetimeve paraprake të policisë, dyshohet se shkaki i aksidentit ka qenë shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor nga njëri prej automjeteve.